Deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, Artan Behrami, nga foltorja e Kuvendit në seancën e sotme, ka thënë se 540.000 euro është vlera e xhipit të kryeministrit Albin Kurti. Behrami ka thënë se vetura është blerë nga një operator në Bullgari. Të gjithë po pyesin pse kaq pak fjalime prej deputetëve të Vetëvendosjes. Dëgjova që Dejona ish pa qef, s'ka mujt me ja u shkru të gjithëve fjalimet. Baba ideologjik e ka braktis Kuvendin dhe Kosovën sa herë ju ka dasht, sepse braktisja edhe ikja është doktrinë politike e tij. Po ku ka ik ai? Ai ka ik në xhipin e tij me xhama të zi në vlerë prej 540.000 eurosh, i blinduar, i blerë jo nga operatori i Kosovës, por nga një operator në Bullgari. Edhe cili është skandali këtu? Qeveria dhe Albin Kurti marrin naftë dhe benzinë me çmim më të lirë se sa qytetarët për 10 deri në 15 cent, ka thënë ndër të tjera ai. Një natë dramatike në kantonin e Lucernit tronditi pronarët e një autosaloni luksoz, pasi një Porsche i shtrenjtë u vodh nga hajdutët. Fal kamerave dhe reagimit të shpejtë të policisë, tre persona u arrestuan pak orë më vonë. Bëhet fjalë për sallonin në Rickenbach, ku një Porsche 718 Spyder RS me vlerë rreth 200.000 franga zvicerane është vjedhur nga një autogarazh që merret me shitjen e veturave luksoze. Sipas rrëfimit të Milot Berishës, 30 vjeç, bashkëpronari i autosallonit, gjithçka ka nisur rreth orës 01:37 minuta, kur ai ka marrë një njoftim në telefon nga sistemi i një Teslaje që ndodhej para garazhit. Ai ka kontrolluar pamjet live dhe ka vërejtur se dikush po tentonte të hapte derën e automjetit. Më pas, pasi pa edhe kamerat brenda objektit, Berisha kuptoi se persona të panjohur kishin hyrë në garazh, transmeton tutje Albinfo. Brenda po lëviznin njerëz, ka deklaruar ai, duke shtuar se menjëherë ka lajmëruar policinë dhe është nisur drejt garazhit. Kur arriti në vendngjarje, ai dëgjoi zhurmën karakteristike të Porsche-it të gjelbër duke u larguar. Vetura e vjedhur ishte një model i veçantë me 500 kuaj fuqi dhe, sipas Berishës, dallohej sidomos për ngjyrën e saj unike. Tre të arrestuar, dy rusë dhe një francez. Policia e Lucernit reagoi shpejt dhe bashkëpunimi me policinë e kantonit Argau arriti të arrestojë tre të dyshuar në Dintikon. Sipas autoriteteve zvicerane, bëhet fjalë për dy shtetas rusë dhe një francez të moshës 18 deri në 21 vjeç, të cilët nuk kanë vendbanim në Zvicër. Prokuroria e Sursee ka nisur hetimet për rastin. Dyshohet se synimi ishte Lamborghini. Sipas Berishës, hajdutët kishin hyrë nga hyrja kryesore duke thyer një xham me këmbë dhe më pas kishin hapur portën e garazhit nga brenda, transmeton Albinfo. Ai dyshon se fillimisht ata synonin të vidhnin dy Lamborghini, pasi sirtarët dhe pjesët e brendshme të tyre ishin të hapura, duke lënë të kuptohet se kërkonin çelësat, por meqë zakonisht çelësat nuk ruhen në objekt, ata përfundimisht zgjodhën Porsche-in, çelësi i të cilit ndodhej aty. Hajdutët përdorën edhe një furgon për të larguar një Tesla që bllokonte rrugën dhe më pas u larguan me Porsche-in. Vetura u gjet, por dëmet mbeten të paqarta. Porsche u sekuestrua dhe u tërhoq nga policia, ndërsa dëmet ende nuk janë vlerësuar plotësisht. Berisha ka deklaruar se fatmirësisht është i siguruar, përfshirë edhe dëmet në objekt. Jam thjesht i lumtur që i kapën, ka përfunduar ai, duke shtuar se kohët e fundit janë shtuar vjedhjet e veturave luksoze në Zvicër.